Si në mikrofon në Ora News, sa nisa të raportoj përsa i përket sa i lidhje, shikoj një fans që afrohet dhe do të të toj mendimin e ti. Si quheni nga vini? Unë quhem falni se me zanë që Dashmir, prej ardhen nga Tetova, jetën në Danimark. Jetën në Danimark. Jemi ardhët për ndeshje. Ju e ndiqni ekipin kombëtar? Shqipëria, Shqipëria! Kush shkon në Evropë? Edhe ti ndjeki sport? Më ndjek mua. E Gjosi Klejta? Kjo është një gjë e mirë. Unë jam i kaqë edhe me barazim sonde. Diçka Ora News që ka mirë kjo. Pa tjetër. Edhe me barazim jam i knaqët. Edhe me barazimin jam i knaqër. Je tifozi më objektiv që kam dëgjuar sot. Ja, unë jam i knaqët me barazim. Edhe me çekin herën tjetër me barazim jam i knaqët. Sa po shikojën e njëf mirë futbolin? Mundohëm nga 85 ta kum djek Prishtinën. E, që Fadilin. E, ka Fadilin e kam pas studio. Ka direkt nga Prishtina. Shumë i mirë. Një super njeri, një super lojtar, i jashtëzakonshëm. E, kështu është jeta. Kënaqësi që të takova, futur në YouTube në Ora News dhe do e shikosh veten. Aty e ke dhe në YouTube. Edhe reklamimi sushë, po. Sikleta, jemi me tjerë djemë këtu që vinë nga vini. Po shëndetit, une vinë nga Tetova, që u më jeton Rustemi. Miser dhe jeton. Faleminderit, jam tifosi i kombëtarës që 28 vite, do më thonë 195-ën. Edhe ju urojm fitoren. Si e shikon ndeshjen sot? Se pak i vështirë e shikoj unë, ka lojtar të mirë Lewandowski dhe shoqëri. Unë është 55% fiton Shqipëria. Në Shqipërisë. Po. Super, është mirë kjo. E ndjek gjithmonë ekipin kombëtar? Ka 28 vite. 28. Ku shkon shkon ti? Po, 28 vite. Legjenda jeni se është shumë ish student i Tiranës. Ku ke studiuar këtu? Po. E, po prandaj, kedhe atë... Komtaja në ka bashkuar të gjithë dhe jo vetë më në mënyrë sportive, po dhe në mënyrë komtara dhe gjithat. E komtaj, Kalofshi mirë, gjithë bërat. E dhe gjithë kalofshi mirë, falemderit që erdhe këtu në mikrofonin tonë. Naturisht, shikoj tifozët tu, shikoj si Klajda, akoma nuk ka përfunduar. Këtu ka qenë, gjithë kërshesh që Fredi, operatori joni pa lodhur në jep, i bëjmë një panoramim 360 gradë, si që shikoj... Si që shikoje këtu, ishe imbushur plot me tifoz, por tani si që po drejtohen në drejtim të stadiumit dhe ne dalim pak, Fredi t'lutem, ecim bashk për të parë se si turma drejtohet në drejtim të turma tifozave në drejtim të stadiumit, jah ku janë dhe përshkojnë drejt Era Albanias, gjithë tifozet kuqezi. Po, surqen fakt duke dhe... Kjo është bulevardi qëndror, kjo është aorta kryesore kërë qytetit që i qonë tifozet në drejtim të stadiumit, do mundohemi që të cilin pamje sa më të mira për ju që të shikoni, ja shikojmë dhe forcat të shumë të policijë, shikojmë makinë e policijës tu të stacionuar për të marë të gjitha masat në dy anët e rrugës. Edhe majtas, edhe djaltas, ka tifoz të cilët nisen dhe po drejtojnë drejt stadiumit. Me gjithse ora është 19:07 minuta, jemi një orë gjysë gati para takimit, tifozët janë pozicionuar dhe përshkojnë drejt stadiumit. Ajo që mbizotron është njyra kuqezi e tifozve nga dy anët e rrugës, edhe në anën tjetër të piramidës, të cilët po drejtohen për të mbështetur ekipin e tyre në këtë ndeshje kaq të rëndësishme të ekipit kombëtar.